Rikthehemi sërish në studio. Tash me mua është Ardit Vegjeti, me të cilin do të zhvillojmë një bisedë, meqense kemi një arsye të fuqishme. Ai rikthehet pas 2 vitesh. Nuk është se nuk ka qenë aktiv, ai këndon shumë në përdasma, ka qenë aktiv në përmbrëmje të ndryshme, por që oficialisht të rikthehet si Ardit me karrierën e tij, ka 2 vite, kështu që ne kemi ekskluzivitetin si pastel për t'ju sjellë këngën e tij më tre. Është një këngëtar i cili gjithmonë i ka qëndruar besnik muzikës popullore, e cila është vetmja muzikë që gjithë shqiptarëve na bën bashkë në çdo mbrëmje. Ardit, mirë se erdhe, është kënaqësi dhe të falenderoj shumë që ndave dhe vendose që këtë ekskluzivitet na i falësh neve si emision. Mirë se u gjeta, kënaqësia është e imja gjithmonë. Edhe te këto kënaqësi ishte fat që takova edhe ti, se si ishim taku që moti. Kështu që falenderit shumë juve për ftesën, do mundohem derisa do merrem me muzikë që të jem besnik i muzikës mirëfill shqipe. Ashtu. Atëherë kënga jote më e re është Na Qeli Prap Tana, një këngë shumë ritmike, të cilën ka vetëm pak orë që është publikuar në YouTube, por shikuesit do kenë rastin që ta ndjekin pas pak. Më thuaj, si të erdhi ideja, pse vendose pas këtyre 2 viteve të rikthehesh me këtë këngë, apo mendove se pauzove boll, ishte koha të rikthehesh, apo cila ishte arsyeja që të riktheu sërish në skenë? Po përsëri shkaktari ishin në miqët, që i kom të afërt, për shumë misër në miqëve i kom edhe muzicien, edhe vërë së ide që ta bëjmë, si një farë koverjo, një rikëthime, kemi këthi këtë në kankë, përsëri e këmë kënu une, kemi këthi një jetë, e këmë ripërpunuar, edhe në erë së ide që ta bëjmë, e kënova në pëlqejë si realizim kanga, edhe vendosa që ti bëjmë një videoklip modest, që pastaj se tash jam rikthi, si jam rikthi, tash do rikthehem pak më fuqishëm. Kjo është vetë hapi i parë i rikthimit, apo? Po, kështu që edhe ishte ide edhe shokve që ndëgjum këngën ju pëlqej dhe e realizum, edhe une kom gjel i kënaqë, tash do shofim si do ecë kënga, po shpresoj që do ecë mirë, si do që të ecë, unë do mundohem që për herë, gjdo herë të sjell këngët mirë filta shqipe edhe dhe jem besnik i muzikës popullore, se vallaj qashtu jem rrit edhe nuk mundem ndryshoj. Kjo është si një farloj traditë. Nuk është se përqen të eksperimentosh, si që po bërën shumë këngëtarë të muzikës popullore, po i eskalojnë pak muzikës popullore, po kalojnë në zhanre tjera që janë të famshme realisht për hirtë të së vërtit. Unë zakonisht e kumë provu, kumë po lidhloj këngësh, po dhe më thënë zhanreve të ndryshme, po jo ta te proj, dhe më thënë kumë bo këngë zbavise, kumë bo këngë, kumë bo balat, kumë bo këngë të lehta. Mirë po, ajo që unë mas shumë të që unë merëm, dhe me thonë, është janë dasma, të unë merëm zakonisht me dasma. Edhe kështu që i kri dasma, mirë po nuk haroj që si edhe dhe diçka pak më ndryshe. Mirë po, 2 vitet e fundit e kam bo një pauzë, edhe kam bo mirë që kam bo një pauzë. Ashtu. E po, atër mendoj së është koha që të ndjekim, do shta videoklipin tënë, ti disponojnë pak shikuesit, me qenë se e njësë me një temë shumë seriozën pjesën e parë, tani pak ti relaksojme me këtë këngë të bukur, të Arditit, dhe rikthehemi për të vijuar bisedën vetëm pas pak. Ardit përgëzoj një këngë shumë e bukur, shoqëruar me një videoklip shumë thjesht, e ke zgjedhur atë mënyrën e thjesht videoklipit, jo ato videoklipe nga cilat dhem koka nga skenat e shumëta, me qenë se edhe kënga është pak më e qetë dhe është shoqëruar shumë mirë. Më thuaj, sa kanë zgjatë gjirimet, si duket ka paraqit atmosferën e jetës së natës, rrugëve të Shkupit, pse zgjodhe Shkupin, të pëlqen Shkupin? Po ne shka të thomi se jemi prej Gostivari, ose ka do që t'jemi, përsëri i Shkupi është kreqiteti joni, edhe normal që realizimi duhet që të bëhet në Shkup. Mund është edhe Gostivar që ta bëjmë realizimin, po unë e mendova që duhet në Shkup, edhe produksioni mendoj që duhet bëhet në Shkup, edhe realizumë në Shkup. Nuk ka zgjatë shumë, diku ke dior regjistre, përshkak se edhe vetë videoklipi është i thjesht, edhe kam dash gjirimet e videoklipit i kem rrugve, se dhe kënga e transpedon... Që fokusit tjep më te për te kënga, se sa të nalë njerët të shohë. Edhe kënga vetë është shuër që është Na Qeli Prap Tana, djalin e pret nana, kupton? Se neve në lidhë shumë se i shqiptarë, në lidhën shumë, në lidhë gurbeti, në lidhën gjitha, se në sesila shpije kemi ka një ngurbet. Që që e bendova ashtu, edhe mendoj që u realizu mirë, edhe produksioni mendoj që
do del mirë, edhe si përfundim mirë dul, po tash. Po cilat janë komentet e para të rrezit njerëzve të cilët e kanë, sepse tashmë e ke publikuar në Facebook, në YouTube. Është interesant se kjo ka, prej kur i nxorra fotot unë në Facebookun tim, thonë kishte reagime të shumta, edhe natën e parë kur i nxjerrëm, domethënë mur një hof, se unë se prita që do merr një hof, domethënë. Se normal, unë nuk jam tip që jam i klikimeve, se ndërsa edhe nuk jam tipi e vërtet, ata që të njojnë e din që si e tipi tilë. Edhe, kur zgjova unë nesër mëngjes, e shof këngën, kam bëri 5000 klikime, u habita, ta thëmë drejten. Edhe shpërndarje njerëzve që i këshin vë, edhe mendoj që u prit mirë, tash endë dikush edhe se kanë gjuhë, tash me kalimin e kohës në dëgjojnë dhe e vlerësojnë. Shpresoj që unë, para se me nxjerrë, dhe më thonë, kam marrë mendime edhe për njerëzve më profesional që më thonë. I kum pyet, gjithë dhe më thonë, kanë gjithë me idejnë se duhet delë si konka dhe e realizova. Si do që tjetë, unë mendoj, mendimi im ka tjenë se është mirë dhe i shokve dhe unë e nxjerrë. Ta shpresoj që e të volë që e të. Po duat të di, ndoshta cili është hapi i radhës, se e përmendit që kjo është vetëm nisma e rikëtimit tënë, sepse ke pauzu 2 vite, ke marrë ndoshta atë kreativitetin për këngë të reja, idejë të reja. Qëfar pas kësaj këngë, sepse para se të fillojmë intervjisën, më tregove që do të vijë një këngë shumë interesante, në një verzion ndryshë nga jo që farime mësuar të shofim Arditin, ndoshta të rritani. Kjo këngë që... Vetë pas ka shërbi mirë pauza, sepse i rikëtime me risi të reja. Kjo këngë tash që vinë, më thënë, është krejt ndryshë, më thënë nuk jem vetë vetja, nuk jem Arditi, është diçka krejt ndryshë, në bashkëpunim me kam, më thënë në bashkëpunim, jo mo me femër, po me mashku. Kësa e radhe me mashku. Gjitha bashkëpunimet i kum pas me kolege, e tash bashkëpunimi i fundit është me mashku, dhe është një artist, një artist i humorit në Ngostivar, e kemi sinkronizu një këngë të përbashkë, më thënë e kum që me rëpovat. Është një këngë e njohur e i përpunuar ose është këngë e rejë, si realizimi ju? Teksti i aj që e repovat është komplet teksti ri, kënga refreni që do të kryu një këngë ri përpunume, që o lidhë shumë bukur me teksin. Që pak, më thënë, i këmë shti një këngë të ri përpunume, e këmë unë, e këmë zjetë si këngë edhe Adisi me cilin e bëjmë këngën. Edhe, me të vërtet, është diçka shumë interesante. Unë vesh kure ku më ndju, unë më kashti me kesh, edhe shpresoj edhe publikun të ashtimi me kesh. Pra është një këngë që do t'i disponoj. Pa, është krejt, këngë dhe me thënë që largohet për i kësaj situatët, të ashtë si e rethëm... Prej realitetit stresus që e krejtë është diçka ndryshe. Shpresoj që edhe ajo shumë shpejt do realizohet edhe videoklipi. Në këngë është ka fundi, e kemi kënue, është ka fundi të ubo. Edhe videoklipi do kryet edhe pas taj ngell vesh me promovu. Po kras faktet që ke qenë out, themi kështu, nga skena, nga i raporti, i afert me kolegë, ti nuk e munguar në përdasmat, duhet edhe si ka qenë ky sezon për ty, me qenë se ndoshta ke pas më tej për kosë, ke qenë shumë i fokusuar në realizimin e këngve, kanë qenë dasmat ato primare për ty, sa janë martuar këtë vitë shqiptarë, ka pas shumë dasma për ty? Për fatë mirë, punën e dasmave do të cekë pre filimi, se si e kam fillu. Sa ku ka realisht që merësh me... Dikuj tash që merëm intenzivisht 13 vite. Fati im ka qenë i madhë që unë edhe e kam trashigu edhe vazhdoj dhe me thënë që në Ngostivar njihem si djali i Rushanit. E vërtit. Për shkak se babi im ma kalon të plasu me punën e dasmave dhe sot e kësaj dite ne funksionim zbashku, jemi bashkë me babi në përdasme, eventualisht diçka që në ndanë, diçka do një datë shembul që i bëjnë dita a fërmi tonë, duhet ndana një në që shkëm, edhe e kam pas matë letë, në më thënë, me u kishë. Divitet e fundit kam gjërë intenziv në darsme, se në zakonisht, në më thënë, i zojmë ato data një vit para dhe kryet e procedur e dhimi se deri ku mund shkëm me data. Edhe jëmë fokusu ma shumë në darsme, edhe kanë tjenë sezona si gjithë tjerat, unë ku më gëllë shumë i knaqët për sezonës që e kalu, tash presim sezonën e verës që të vinë, edhe kam qëmë shumë komotë edhe shumë rehatë se i fokusu të ku më gëllë veç të darsma. Nuk jëmë i fokusu të se duhet shkuin në këtë televizion, duhet të shkuin videoklipin këtu, duhet
të mirë, do të thonë. Pra ke qenë rehat me pak fjala. Po, kam qenë rehat për shkak se unë ngarkova pak, u stresova se kjo puna e televizioneve showbizit ishtë pak e zorshme, se për ti pas ju së një përbalim disa gjera. Kjo që u isha po më, tash fillim nga pak, po jo intenziv shumë. Do sjellë nga një videoklip në 4-5 muaj, dhe do jem këtu. Atëre përmend edhe pak majrë, ke pasur disa bashkëpunime shumë të sukseshme me femra, me këngëtare të gjinisë femrore, por në 2020-ën mendon të kesh një këngë, po ashtë një bashkëpunime me ndonjë femër, sepse duket se ne, shqiptarët në përgjithësi, duam këto bashkëpunime, një këngëtar të muzikës popullore me një këngëtare tjetër, mendoj se vezin shumë mirë, kanë shënuar. Bashkëpunimi i fundit ka qenë me Aida Doçi, kemi bënë një këngë dashnësh. Para Aida Doçit e kisha me Leonora Poloskën, dhe më thënë, gërshëtimi krejtë ndryshë, unë këngëtari muzikës popullore. Ishte vërtet shumë interesante, po një bashkëpunim interesante. Edhe, mendoj që tash për momenti nuk kam ndo një plan që të sjedhme ndo një bashkëpunim, thënë do jetë bashkëpunimi i fundit krejtë ndryshë prej asaj që jeni mësu të ashifni nga unë. Tash nuk i djetë, ja lejmë kohës, tu pa, tu bo, ndoshta edhe do vjenë ndo një bashkëpunim. Po nuk kam plan. Nuk e diçka të definuar. Nuk kam plan, për shkak se u bë pak e tepërt nga ana ime, po na kanë lidh punës që ne bashkëpunojmë, domethënë se jo shoqëria e përbashkët, jo jemi taku, e kemi vendosur edhe ashtu kanë shku punët. Mirë, po tash për momentin nuk kam ndonjë plan. Ashtu. Po gjatë këtyre dy viteve, çfarë ka pas ndonjë risi në jetën tënde, ndonjë aktivitet që ti e ke marr pak më seriozisht dhe gjatë kohës kur ke qenë në i involvuar më tepër në skenë, e ke neglizhuar, ka ndryshuar jeta jote gjatë këtyre dy viteve për mirë, ka më tepër avantazhe apo disavantazhe? Nëse e marrim në aspektin e punës, më thënë, asaj që e kam atje është krejt okej, kësaj tjetërës dhe më thënë që mirë ma intenziv, dhe më thënë normal që ka ngjese, se unë kom qenë larkë medjave, larkë gjithave divide, i ka, mirë po, fati është i mirë që ne njifemi të gjithë me zveti edhe kanë diku edhe shoqëria që une të bëj kankë edhe bëj videoklip të shkojnë nga për televizionë, që që nuk e harojmë njëni tjetëri. Ne shqiptarët e Maqedonisë jemi njerës të mirë shumë edhe është për ta shmuar. Mirë po, unë në di vitet e fundit jam marë ma shumë me jetën këshu. Unë para di viteve shkova pak edhe më peshë, kupta. I buna disa kilogram të tepërta, që që jam marrë ma shumë me vetën, jam marrë me sport, jam marrë me sport, jam marrë me skim, me qka kam mundësi, dhe më thonë, nuk jam marrë hiq me punën e showbizit, më thonë, kom qenë krejt out, edhe hiq që nuk më ka interesu, jam shumë oke, edhe jam shumë rahat që kom qenë më shumë. Edhe tash, ndalë nga dalë. A je pëndu që i rikësiu, se e ke mëndu tas gjasë, është në të shtë edhe një vitë ma tepër? Po, mendoj se ishte arsyeshme që të kthehem, për shkak se shumica e njerëzve kur në pëshojnë, mendoj që ti e ke lënë muzikën, dhe kështu që duhesh të pa tjetër që të visë, unë nuk kam punë ditë, unë merëm veç me muzikën. Kishë ndë një punë që nuk dhe ishte primare puna e muzikës, atërës mund është edhe që mos realizaj. Po dheri sa bjetojmë dhe jemi rritur, e nga kanë rritur me punën e muzikës, duhet pa tjetër që t'jemi aktiv. Po që atë kohës që ke qenë kështu pak më largë skenës, qëfar muzike ke ndëgju, i ke pa artista të ri, me qenë se për dy vite, me ndoj se ka pas atë shumë prurje të reja në estradën shqiptare, ke pasur rastin t'i shohësht, pëlqendo një nga këto këngëtarë, dhe i ke gjëndruar besnik muzikës populore edhe kur ke pauzu, apo ke ndëgju në të një zhanër tjetër që ty t'ka disponu ndështë? Unë zakonisht nuk është që ndëgjoj shumë muzikë për të fatë. Ndëgjoj muzikë, mund lëllëj muzikën, ndëgjoj nuk e kom, më thëmë po, ato që a i duhun i kom, ato i kom dame në veç, ato i kom bë një playlist, edhe ndëgjoj ato kur du ndëgjoj muzikë, për nuk ka që ndëgjoj shumë muzikë, nuk jem shumë tip që ndëgjoj shumë muzikë, normal që artistat tri i kom djekë, dhe më thëmë i kom pasë, kush është ma aktiv,
Edhe normal që muzika... Një emër që të pëlqen që ka pëlqen si prurjeri. Muzika jonë ka ndryshu në përgjësit e shqiptare, tash për momentin rapi është në mot, edhe e kam marrë atë unë shopë se kam bu edhe organizime dhe ngostivar, dhe me thënë, kam bu koncerte. Kur ka ertë një këngëtar që ta mëmë ka që një këngëtar, s'ka pas njerë mrenda. Ka ertë njerë që ka repovat, full ka qënë. Edhe di vitet e funit, jo di vitet e funit, po 5 vitet e funit e më shumë, më në motë janë këto që janë që merën me rap. Normal, ke punë e këngëtarve, ka vetë më punë e darsmave, se unë i kumpa edhe shumë kolegë që janë marrë në muzikë zëbavice, ose në... Në krejtë, dhe thonë, dalë nga dalë të darsmë, se përfundoj, dhe më thonë, ka ndryshu gjithë shka. Nuk kam veçanë në një artist, më thonë, i ndëgjuit gjithë, edhe ka pas edhe ngostivarë, këngëtarë, tri, që një kumë dhe në bështetje, edhe pse nuk kom tjenë drejtë për drejtë, mirë po, normal që kemi shohë, kemi mirë, që sa kam pas mundësi, ju kam ndimu. Dhe nuk do veçoj dhe një këngëtarë të cilën. Ashtu, atërë unë mendoj se sa për rikëtimin tënë, mjafton kjo bisedik, kishim 20 e diqka minuta, unë falendru shumë që ndave ko dhe që zgjohë dhe emisionin tënë, do shta për të na informuar për rikëtimin tënë, për të lansuar videoprojektin tënë më tri, dhe që besojmë të takojmë dhe të kemi sërisht ekskluzivitet edhe të videoklipi tjetër që paralemrove si diqka shumë speciale, që ne i duam gjërat speciale, na që ndrosh besnik. Besnik, falenderi shumë, nasi është e imja, falenderi të televizionit juj. Falënderit për mundësinë dhe hapësirën që në jepni, një falënderit do t'i bësh edhe kryetarit komunës, Gostivarit, i cilë edhe a i mbështet artistat e ri, me qash financa sa kanë, edhe juve ju uroj fat edhe suksese në mision. Falënderit shumë, falënderit të knaci. Atër mishë të dashur, këtu jemi edhe në minutat e fundit për këtë edicion, duke shpresuar se jeni ndarë të kënaqur, i kemi realizuar ndoshta ato pritshmëritë të cilat i keni çdo ditë nga emisioni Pastel. Unë ju falenderoj gjithë juve për vëmendjen, falenderoj brendin Mango që përkujdeset si çdo ditë tjetër për veshjen time, ne ritakojemi sërish nesër, me qenë se edhe nesër, ju paralajmëroj një përmbajtje shumë të veçantë, do të flasim në dy tema shumë interesante, të cilat janë shumë aktuale dhe ndoshta për të cilat nuk është se keni shumë informacione gjithë ju. Kështu që ne ritakojemi sërish nesër e deri atëherë ju vazhdoni të qëndroni me programin e televizionit më të mirë në vend 21. Nga unë Flora dhe ekipi jonë, mirëmbeqi. Tung, tung.